Pavarësisht shumë dekadave që ka ngaluar nga mbarimi I konfliktit, lufta e dytë botërore vazhdon të mbetet një moment shumë I rëndësishëm për historinë moderne shqiptare. Edhe pse betejat u zhvilluan diku tjetër, pasojat në Shqipëri ishin të dukshme dhe ka ndikuar edhe për shumë dekada të tjera në historinë shqiptare. Profesor Bernd Fischer I rikthehet sërish historisë shqiptare duke ribotuar një libër me titullin Shqipëria në luftën e dytë botërore, ku përpiqet t'u jap shpjegime disa pyetjeve se cilat ishin këto pasoja dhe çfarë ndodhi përgjatë viteve të luftës. Professor Fischer, thank you for being in the program. We call it a bunch of books. Okay, my pleasure. So you have republished this book. The first publication was in 1999. Yes. After many years of research, I mean, at that point it was, of course... Po, pas shumë kohë kërkimi, në atë kohë ishte jashtëzakonisht e vështirë të hyje në arkivat shqiptare. Librin e lexova kryesisht në fund të viteve 80 dhe në fillim të viteve 90, por bëra kërkime të gjëra në Rom, Berlin, Londër, Paris dhe Washington DC. Mundesh shumë kohë për të mbledhur të gjithë materialin. London and Paris and Washington DC. So it took quite some time to gather all the material. Keni shkruar se arkivat shqiptare nuk I përdorët për këtë libër. Pse e morët këtë vendim? Why this choice? Well, it wasn't really a choice. I mean, again, when I was originally putting the material together in the 1980s, it wasn't a possibility. Nuk ishte vërtet një vendim. Në vitet 80, hyrja në arkivat shqiptare nuk ishte e mundur. Qëllimi im ishte të jepja një kontribut. That there's no such thing as a definitive work, in other words, the last book on a particular... Unë gjithmonë kam thënë se asnjë historian nuk mund të shkruajë një libër përfundimtar. Ajo që bëjmë është të japim kontributin ton. Shpresoj që të kem dhënë një kontribut duke mbledhur dokumentat e huaja jashtë Shqipërisë, që historianët shqiptar mund të ndërtojnë më tej mbi to për të shkruar libra mbi luftën. Historians can use it to build upon to write further books on the war. When we hear the name of Bernd Fischer, this well-known... Kur përmendim emrin Bernd Fischer, historian I njohur, gjithmonë na lim pyetja. Përse I keni kushtuar kaq shumë kohë Shqipërisë dhe shqiptarëve, këtij vendi dhe këtyre njerëzve? His people. Well, a number of reasons. I mean, I first came upon Albanian history when I was a graduate student. My PhD is from the University of California. Për disa arsye, unë njoha për herë të parë me historinë shqiptare si student I doktoraturës në Universitetin e Kalifornisë. Mentori im ishte nga Ballkani, në fakt ishte një serb, një historian I njohur serb, që tashmë ka ndruar jetë, por ai më sugjeroi të studioj Shqipërinë. That I look at Albania, and this was in the 1970s when almost no one knew anything about Albania. Në vitet 70, kur në perëndim dihej shumë pak për vendin tuaj, nuk ishte materiale për të lexuar pasi burimet perëndimore ishin shumë të limituara përpos në një arkive. Ishte udhëheqja e tij që më bëri të nis këtë gjë. E vizitova Shqipërinë në vitin 1989 për herë të parë. But it was really sort of his influence that got me started, and then I came to Albania actually for the first time in 1989. Ishte 45 vite pas luftës. Yes, yeah. So I came in 1989 and just as a tourist. Edhe në 1989 si turist, sepse në atë pikë komunizmi ishte në prag të rënies, por nuk ishte rrëzuar akoma. Regjimi ishte akoma shumë I fortë. Si turist për ato 2 javë I shfrytëzova për të udhëtuar, çka më rritë shumë interesin për Shqipërinë. As a tourist, though, I was able to spend 2 weeks traveling around Albania, and it sort of heightened my interest in Albanian topics. You write that you were struck not only by the number of monuments, but also by the fact that many Albanians... Ju shkruani se ju habiti jo vetëm fakti që kishte kaq shumë monumente, por edhe që shumë shqiptar mbanin në xhepa apo çanta sende të vogla të lidhura me atë periudhë. Albania and the way they... Çfarë ju tregoi kjo për Shqipërinë dhe mënyrën se si silleshin apo ato që dinin mbi luftën? Knew about war. Well, you know, as I've commented on numerous occasions, the war in Albania is still, even today, very much alive in the sense that... Sigur se e kam përmendur disa herë, lufta në Shqipëri është ende e gjallë, jo vetëm me kujtimet e atyre që e përjetuan, të cilët po paksohen për shkak të kohës. The fact that the war happened now such a long time ago. But the war has remained, I think, a controversial topic, and
mendoj se lufta ka mbetur një temë kontroverse që del me raste dhe disa herë edhe si diskurs politik mes dy partive kryesore në vend. Kjo është diçka unike për ju, edhe pse Rusia mban mend luftën në shumë dimensione dhe shumë intensitet, se çdo vend tjetër i Evropës, por nuk besoj se atje lufta ka të njëjtën rëndësi si në Shqipëri. More intensely than perhaps countries in the West, but even in Russia, I don't think there's quite the war doesn't have quite the prominence that it does in Albania. Of course, during the communist period, the war was used by the Hoxha regime to justify its policies, fear of the foreigners, Sigurisht gjatë komunizmit regjimi i Enver Hoxhës e përdorte luftën për të justifikuar politikat e tij, frikën ndaj të huajt, vigjilencën ndaj rrezikut të mundshëm të pushtimit. Ishte volosur në mendjet e njerëzve, pothuajse çdo prodhim kulturor, teatrot, operat, muzika, letërsia dhe padyshim librat e historisë ishin të lidhura ngushtë me këtë luftë. Edhe pas rënies së komunizmit, intensiteti ra deri diku, por lufta mbetet më e pranishme në Shqipëri se sa shumë vende të tjera të gjithë Evropës. Even after the collapse of communism, obviously the level of intensity has been reduced to a certain extent, but it's still with Albanians probably more than the war is with other Europeans. Professor, you have emphasized that Profesor, keni theksuar se shkrimi i historisë së luftës së Shqipërisë nuk është një punë e thjeshtë. Pse është kaq e vështirë? Well, for one, I mean, it's difficult finding sources. Although now that there is more distance. Së pari për të gjetur burimet, sot që ka shumë distancë nga lufta, shumë tepër dokumente janë deklasifikuar. Arkivat europiane kanë një rregull 30-40 vjeçar për deklasifikimin e dokumenteve. Pra i mbajnë sekret pra aq kohë dhe kjo kohë tashmë ka kaluar. For that long. Obviously that period is now over. They are declassified. They're declassified, and I still do research in London and elsewhere, and I'm struck by the fact that almost every time I go. Sa herë shkoj në Londër apo diku tjetër për studime, çuditem sepse gjej materiale të reja. Ky është njëri nga faktorët. Një faktor tjetër se gjatë komunizmit historianët duhet të ndiqnin vijën e partisë për sa i përket luftës. Communist era historians were required to basically sort of follow a particular party line in terms of the war, and as a result, they were often good historians, but didn't always produce good history. Shpesh ata ishin historianë të mirë, por historia që prodhonin nuk ishte as pak e mirë, sepse historia që ata prodhonin ishte një anshme. Kjo e vështirëson rindërtimin e saktë lidhur me atë që ishte historia reale asaj kohe. Try and discover what the actual story was. Professor, you say that in order to understand Albania history or Profesor, ju shpesh thoni se për të kuptuar historinë dhe shqiptarët e vitit 2025 e mëtej, është me rëndësi të kuptohet se çfarë ka ndodhur në periudhën 1939-1945. 1944-45. Absolutely. I think that's still the case today. I mean, we Patjetër, pasi shohin aspektet të luftës që vazhdojnë të debatohen edhe sot, këto çështje të luftës dhe debatet e atyre viteve ende vazhdojnë. Për shembull, si çështja që kur u largua ushtari i fundit gjerman me 28 apo me 29. And you have published the Wehrmacht documents. Yes, that's right. Yeah, Wehrmacht documents indicate that the Germans left actually a little later than either. Po, shumë e vërtet, këto dokumente tregojnë se gjermanët u larguan pak më vonë se data 28 apo 29 nëntor. Kjo çështje mbetet akoma e nxehtë, ndoshta më pak se 10 apo 15 vite më parë, por sërish është me shqiptarët sot. Për të kuptuar disa gjëra, duhet kuptuar se nga ato e kanë pasur origjinën si fillim. So, in order to understand these things, it's important to understand how those conflicts originated. You have also mentioned how the Prime Minister Jo, në fakt keni përmendur edhe se si kryeministri e ka përdorur luftën me debatet në kuvend. Yes, that's right. I mean that to me is simply an indication that it's still on people's minds. It's still something that Kjo për mua është një tregues se është akoma në mendet e njerëzve. Është diçka që vjen her pas here edhe në kuvend. Mendoj se është diçka e pazakonte në shumë vende të Evropës, edhe në vende si Gjermania apo Italia që janë prekur shumë nga lufta. Or at least not to my knowledge, it doesn't happen in places like Germany or Italy or England. Countries that were obviously also significantly affected by the war. What's the link? Cila është lidhja midis asaj periudhe dhe sot? Nowadays. Well, again, the link is the fact that
specific elements of the war. Lidhja është se disa elemente të luftës nuk janë zbërur kurrë plotësisht. Ato rikthehen në letërsi, politik dhe është një aspekt i madh i politikës që është gjithmonë aty. Literature, I would say, but also in terms of politics. It's a fairly significant aspect of politics. Underlying aspect, perhaps, but it's always there. The history of the war has been rewritten. Historia e luftës është rishkruar, por shohim se jo shumë punë është bërë nga studiuesit dhe profesorët e historisë, sepse debati ende vazhdon. Because the debate still continues. Yes, I mean, I think, unfortunately, what happened immediately after the collapse of communism is that this whole communist ideology with regard to the war was replaced by essentially sort of a nationalist one. Po, fatkeqësisht ajo që ndodhi pas rënies së komunizmit është se ideologjia komuniste e luftës u zëvendësua me një narrativ nacionaliste, dhe të dyja janë shumë ekstreme, por veprat e publikuara në 15 vitet e fundit, ulëmtime dhe studime janë të balancuara dhe objektive, e shpresoj që të vazhdohet kështu. Objective. So I hope that this process essentially continues. I think there's still much to be done about the war. For example, I think we still don't really have. Megjithatë, mendoj se ka ende shumë punë për të bërë. Nuk kemi biografitë akademike serioze të pjesëmarrësve në luftë, si Mehmet Shehu apo Enver Hoxha. Mjaftu shumë kohë ka kaluar që ata të shqyrtohen në mënyrë objektive nga historianët. I think enough time has lapsed where these individuals can be examined objectively by Albanian historians or historians someplace else. I think there are many other aspects of the war that can be either re-examined or examined for the first time. For example, mendoj se ka shumë aspekte të tjera të luftës që mund të rishqyrtohen ose të shihen për herë të parë, sepse lufta nuk ndodhi në një boshllëk. Pasi mendoj se na duhet një qasje e përgjithshme për luftën në Ballkan, na duhen krahasime dhe kontraste me ato që ndodhen në vende të ndryshme të rajonit. Duhet një shqyrtim i përgjithshëm për luftën në Ballkan dhe një biografi për disa nga figurat kryesore. Dhe mendoj se në këtë aspekt ka shumë për të bërë. Overview of the war in the Balkans, biographies of some of the major people. I think there's still much to be done. Professor, in the book Në libër ju flisni për zgjedhjet e vështira që shqiptarët bëjnë gjatë luftës. Cilat ishin ato? What were they? Well, I mean, principally, of course, whether or not to resist against the invaders. Kryesisht nëse duhet apo jo të rezistonin ndaj pushtuesve, ishte një zgjedhje shumë e vështirë për shumë kënd, jo për komunistët, por për ata që përfaqësonin rendin e ri shoqëror dhe politik. Me fjalë të tjera, elementet e ballit kombëtar, zogistët dhe krerët në veri. Kur ata rezistuan, rezistenca e tyre solli represione si nga gjermanët ashtu edhe nga italianët. The chieftains in the north, when they resisted, they, of course, their people were faced with reprisals, principally from the Germans, but also from the Italians. Ose për të bashkëpunuar. Yeah, that's right. And in order to prevent this from happening, resistance on the part of the non-communists essentially. Edhe kjo sigurisht, për të ndaluar që të ndodhte kjo, rezistenca nga palët jo komuniste pothuajse ndali, duke u përpjekur pjesërisht të mbronin shoqërinë e tyre, por duke ndalur rezistencën, ata hoqën edhe veten nga roli i mëvonshëm në Shqipërinë pas luftës. Dhe mendoj se kjo ishte një zgjedhje shumë e vështirë, dhe është e qartë se disa prej tyre bën një zgjedhje të gabuar. I think a very, very difficult choice. And some of them clearly made the wrong choice. How has changed the narrative of the Si ka ndryshuar narrativa e luftës së dytë botërore, krahasuar me disa dekada më parë? Well, I think again, I think it's become much more objective in the sense that many Albanian historians, not just younger historians, but established historians. Mendoj se është bërë më objektive, pasi shumë historianë shqiptar, jo vetëm historianë të ri, por historianë të stabilizuar dhe të njohur, po e shohin në një dritë të re, sepse shumë materiale kanë dalë në dritë, jo vetëm në arkivat shqiptare, por edhe në arkivat e tjera të huaja. Prandaj me këto materiale të reja duhet një interpretim tjetër i historisë. Historia është një proces në vazhdim, sepse nuk mundet që historia të shkruhet në një libër përfundimtar të historisë. Ajo është një proces. Continuing process. I mean, as I mentioned earlier, I don't think it's possible for a historian to maintain that they've written the definitive book on any particular topic. So it's a process.
You write that one of the most prominent symbols of Albania. Ju shkruani se një nga simbolet më të njohura të kartmonedhave shqiptare gjatë komunizmit ishte imazhi i një partizani fitimtar. Po, e mbaj mend që ishte në monedha. Është akoma. Po, janë akoma. Ishte një partizan me pushë mbi një ushtar të mundur të Boshtit. Shqiptarët i kanë këto imazhe rikujtuese të luftës gjatë gjithë kohës me vete. People have these reminders of the war with them all the time. Por mendoj se nuk kemi aq shumë elemente apo simbole të luftës përreth. Në raport me statujat? E kam fjalën për statuja, element që na kujtojnë se kemi qenë në luftë, kemi qenë pjesë e saj. Well, I'm not sure I would agree with that. I mean, if you go to a place like England or France, I mean, there obviously are major war monuments in the capital cities and the major cities. Nuk jam shumë dakord me këtë gjë, sepse nëse shkoni në shumë vende si Anglia dhe Franca, ka monumente të mëdha për luftën në qytetet kryesore, por këtu në Shqipëri ka elementë që të rikujtojnë luftën më shumë se sa vendet e tjera. Personalisht gjej më shumë gjëra që e kujtojnë luftën në Shqipëri, çka mendoj se është deri diku e natyrshme, por gjithashtu e mban luftën gjallë në psikikën e shqiptarëve. It's natural, I think, but it also keeps the war alive in the psyche of the average Albanian. There is a beautiful dedication for this book. Në libër keni bërë edhe një dedikim të bukur. Ja kushtoni gruas tuaj të dashur dhe të duruar, Debra, e cila ka dëgjuar me kërshëri historinë e Shqipërisë. Ende nuk është mërzitur ajo? Ajo nuk e ka pranuar akoma, ose ndoshta është e mërzitur, por nuk e di, ndonjëherë pyes dhe veten. Çfarë po shkruani aktualisht për historinë shqiptare? Well, at this point I'm actually examining the attitude, the changing attitude. Momentalisht po studioj ndryshimin e qëndrimit ndaj Enver Hoxhës në periudhën postkomuniste. Është një temë e rëndësishme dhe një temë që të tjerët e kanë prekur, por unë dua të shkoj më thellë se sa kaq. Others have looked into, but I would like to look into it a little bit more deeply. Profesor Fischer, ju falenderoj për intervistën, pra një ftesë për lexim për Shqipëria në luftën e dytë botërore, një ribotim i përkthyer nga Ilir Ekonomi. Thank you very much. Thank you. Faleminderit ju, e vlerësoj shumë mundësinë.